Këshilli i Bashkisë Korç ka mbajtur një sesion informues për qytetarët. Përveç njohurive të dhëna mbi përbërjen dhe funksionimin e këtij këshilli, qëllimi i këtij sesioni ishte dhe nxitja e komunitetit për të bërë pjesë e proceseve vendimarrëse të këshillit, duke vënë theksi në faktin që mendimi i qytetarëve është tepër i rëndësishëm për përmirësimin e aspekteve të punës në të mirë të interesit publik. Këshilli ka një rol si organ përfaqësimi, dhe ky rol është jo vetëm përfaqësues, por është një rol mbikëqyrës, gjithashtu është një rol politikëbërës vendimarës. Këtu, në këshillin e bashkisë, miratohen vendime shumë të rëndësishme për qytetarët. Ka gjithsej 41 antarë, nga të cilët 18 janë gra dhe vajza. Drejtuesit e këshillit bashkiak janë 4, përfaqësohet nga 8 subjekte politike, si dhe një subjekt që vjen, pra një individ që vjen nga shoqëria civile. Ne kemi në këshillin bashkiak një përfaqësues nga shoqëria civile, që është një miku im, dhe kënaqem shumë që zëri qytetar vjen dhe me një përfaqësi të një individi antar i këshillit bashkiak, i cili ka marrë votat e qytetarëve për të përfaqësuar zërin e tyre këtu. 10 qytetarë u bën pjesë e këtij forumi, duke dhënë mendimet e tyre, por dhe sugjerime se çfarë mund të përmirësohet më tej